vida. Må desse një tre ditë me e morë vetin, para se me bo këtë video. Ju kërkoj falje që nuk jo kam falëndëru përzemërsisht një nga një se cilin. Shpresoj që me këtë video ta justifikoj veten sa do pak, sepse me sa pash nuk e di, do më thanë, nuk e di qa keni po atë unë që më keni vlerësu ka shumë. Ju jam një njës të njëtën, ju keni në shu jetën teme. Urej t'ju ashtë përblej me gjitha ato që do bëj në vazhdim, me karrierën teme, me jetën teme, edhe me andrën teme në muzikë, edhe ti jem sa më pra njush, edhe i herë, po ju thëmë, falem nërës, me gjithë shpirt, jeni tjerë zakonëshë. Nuk gjaj fjallë me përshkru atë që keni ba e që keni dhanë për mu gjatë 4 mujve e gjysë, dhe urej mos t'ju shgënjë. Falem nërës edhe i herë, ju du shumë, ju pulthi farë gjithë, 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 për në veçanti ju e di.